Mi mbrëma të dashur bashkëdhetar shqiptar, ashtu si që thash në orën 3 që do dalëm orën 6. E njëherë, mi mbrëma shqiptarët në Tiranë, në gjithë Shqipërinë, mi mbrëma Kosovar, mi mbrëma Maqedon shqiptar, edhe mi mbrëma Malizi. Mirdita shqiptarët e mi në Amerikë, dashur shqiptarë. Para 2 ditë se të beshe demonstrata, unë njoftova gjithë shqiptarët, sepse demonstrata ishte e të 2 partive, të PD-s dhe të PS-s. Për arsye se donin që të sillnin një 97 tjetër. Unë njoftova gjithë shqiptarët, që ata që do vinin demonstrat ishin kundra flamurit shqiptar, kundra flamurit amerikan dhe kundra Amerikës, kundra SPAK-ut, kundra Biros Kombëtare. Dhe ishte në favor që të mos arrestoshin asnjë nga këta që janë. Pra, ky ishte qëllimi i demonstratës, demonstrata fillovi. Ju e shikoni edhe vetë në demonstrat kur do shihni Berishën duke flamuri, duke valvit flamuri. Parrulla dashur bashkëdhetar shqiptar ishte kur Berisha dilte në tribun, mbasi të mbaronte fjalimin e tij, duhet të lëvizte flamurin. I vetmi flamuri ishte në tëra demonstrat dashur bashkëdhetar shqiptar. A here jemi në Shqipëri, jemi në Serbi, apo ishim në Greqi. Asnjë flamur shqiptar. Vetëm 2 flamuri ishin shqiptar, edhe një 2-3 ishin blu flamurët e Berishës të partisë. Të dashur shqiptar, ne çdo gjë shikojmë, ne e dimim. PS-ja pagonte $350 dhe PD-ja pothuaj të njëjti çmim. I suall gjithë shqiptarët nga veriu, që nga Lezhë dhe deri në Tropoj. Ata dukshin dhe ishte realiteti. Unë ndjeva një keqardhje, që është e vërteta, sepse patriotët e Shqipërisë që kanë luftuar me serbët, kanë qenë gjithmonë veriu. Sidomos Malësia, sidomos Kuksi, Mirdita, Shkodra. Kanë luftuar me shekull e me shekull për të çliruar Shqipërinë me serbët. Këtë nuk e kuptoj, të dashur shqiptar, dhe ju që më dëgjoni të Malësisë. 46 vjet u vranë. Komunisti nuk la njëri pa vrarë në Malësi, në Mirdit, kudo. I vranë ata patriotët që ishin më të aftë, që e donin Shqipërinë. Dhe kur i vranë, nuk thanë rroft komunizmi, po thanë poshtë bolshevikët rusë. A here ju fëmijët e tyre, o niprat, si vini, çfarë u kanë bërë ju për 35 vjet? U kanë dhënë pensionin? U kanë dhënë $80, dhe shumë të është $110. Sepse Shqipëria ka qenë kooperativ dhe ferm, sidomos Malësia ishte komplet kooperativ. Punonit natë e ditë për me pika, as para su hipnin. I mbanit fëmijët në kurris, kur prashisni. Mbani dru në kurris. Për 35 vjet u vodhë. U ambyllë shkollat, arsimin, kulturën. U anxuar fëmijët nga jashtë. Të gjithë ju i keni fëmijë, kush në Evropë e kush në Amerikë. E deri në Kinë kanë vajtur shqiptarë. Çfarë të mira u ka sjell kjo PD e PS? Të dashur shqiptar, që në 90 Ramis Alia krijovi 5 parti. Plani ishte bërë në Serbi dhe Ramizi e zbatoi. Të quajtur PD ishin 2 persona dashur bashkëdhetar shqiptar. Një i quajtur Sali Berisha e një Gramos Pashko. Në Partinë Socialiste ishte Nanua. Në Partinë Republikane ishte Sabrigotua. Agenti më i madh i serbëve. Social-demokrat
mos gaboj, ishte ministër në atë kohë i kulturës Gjinushi. Dhe një parti tjetër kishte Ceka. Këto partit dashur shqiptar, programi ishte që të benin shumë, gati 100 janë bërë. Të qushin satelit të tyre që të banin ISO. Si për shembull kur këndojnë, si nga Labëria, ashtu edhe nga Krajini e Korçës, kur këndojnë dy veta të tjerë të bëjnë ISO. Ashtu janë edhe partit. Që u shkatëruan ju nga themelit. Për 34 vjetë ju nuk dini se qa flisni. E keni humur komplet ekualibri. Fëmijë si kini në shtëpi. I kini jashtë shtetit. Asnjë s'erdhi nga Tirana. E kam fjalën. Edhe në Tiranë ka tropoj janë. Ka mirditor. Ka kuksian. Po nuk erdhë. Ka Dibran. Ka Labër, ka Korçar, Veri, Jug, Lindje, Perëndin, ja kanë erdhur në Tiranë. Për një jetë gjoja të mirë, por pensionin e kanë se kanë qenë në përfshatrat. Pse këta nuk erdhë? Po autobusët. Çdo gjë që erdhi të dërguar të postafat për $300. Ja pra e hangët të $300. Si ju vini dhe diqeni, e keni djegur, ajo është bërë kryeministria, pa marësisht se ajo kryeministri ka vrarë për 46 vjetë në regjimin komunist. Aty janë bërë planet. Dhe për 35 vjetë, natë janë vrarë 4 veta me 21 janar. Ajeri, përse vajtët të dashur shqiptar? Për një ditë bardhë? Jo. Për të mbrojtur familjen e Edi Ramës, familjen e Berishës, familjen e hajdutëve dhe të anti-shqiptarëve. Sinjali ishte, por prap policia që ka dishmëri. Sinjali ishte për të thyer xhamet në për Tiranë. Në gjithë Shqipërinë, unë i lajmërova. Por aman, unë u thash, nuk kanë gjë për të djegur. Por gjëja me të mërshme ishte, kur venë në polici, rrugaqët, të quajtur hajdut të dashur shqiptarë, të quajtur hajdut, një gaz bardhi, gazmen bardhi, flamur noka, një tumor ali qko, Olizati. Dhe një nga Lushnja. Pra këta dashur shqiptar, po mirë more polica, e kam fjallën për drejtorin, jo policat janë të thjeshtë, po nuk patët turp, që i latë brenda të vinë, të shtynë ju brenda në zyrë, më çdo vend të botës, edhe jashtë tjetë polici nuk preket me dorë, po të vinë në zyrë, të talen me ju rrugaqët, e ushtynin. Oficerët 2-3 thoshin, mos na shtyni, po pse nuk i arrestuat? Sepse kishte të urdhër nga drejtori, të mos i arrestoni, të bëshë rrëmuj. Çfarë nuk u thanë? Çfarë nuk thoshte Gazmen Bardhi, një rrugaq? Një rrugaq, që është nën grada. Të 4-5 që ishin ata aty, janë nën grada. Janë për të arrestuar dita ditës, minuta minutën. Pse kështu mbahet Shqipëria me shefat e policisë? O shefat e policisë të tërë Shqipërisë, o drejtori i policisë të Shqipërisë, ti djali i ri të kam thënë 1000 herë. Ju po përdorni makinat tuaja për të shitur drogë. Sidomos drejtori i policisë të Shkodrës, që e njoh fare mirë. Ai drejtori i policisë të Shkodrës, unë i di që kishin hequr ju atë. Ai vajti me tanke në theth. E pa parë një histori.
me qindra ushtar të policisë, tanke të reshtë që i pash me sytë e mi dhe i kemi marrë fotografi. Po ashtu, i vajta dhe në tavolinë drejtorit policisë, bën të biznis me një të quajtur kryetari i fshatit të Thethit. Më në fund, edhe ati aprishë shtëpin. Dhe i thash, drejtore, ke shumë gabim. Jo ta unë, ma rrok të mirë. Me rrok të mirë, 1 milion. Po ti merë nga 350.000 çdo ditë. Pra, ti duhet t'jesh jo burg, po t'jesh burg të përjetshëm. Pra, kjo është e qëllimshme. Për të prishur Shqipërinë, po jo ju se prishin dot. Të dashur shqiptarë, unë kam krijuar qeverinë teknike. Dhe çdo gjë që kam thënë unë është reale. Pavarësisht se mizat e kalit dhe shqip folësit dhe anti-shqiptarët çfarë nuk bëjnë për të qëndruar përsëri. A ishin i dashur bashkëdhetar se të dy partit në atë kuvend të mallkuar të ignorantëve ngrejnë kartona të dy palët, kurse këte thonë jemi të darë, jo. Ne ditën që shkojmë në zyrë, të dyja partit dalen jashtë, kur s'dojen më, nuk do e gëzështojnë, dojen me liq të përjashtuara, me bolqevikët, me komunistët. Akoma mendonin të asilte englezi, marksistet, si që solli një vajzë, një zonjë, hypja si kështë emrin e mbiemrin. Ajo ka shumë emra me pseudonime. Një marksiste të flakt në mes të Londrës. Se Londra kështu ka qenë gjithmonë. Si e si ti bënte gro për Shqipërisë. Ta coptonte Shqipërinë. Si që ka dhenë qamërinë e bukur. Po jo të dashur shqiptarë. Është koha e jonë. Ka ardhë koha tonë. E kemi ne Qelsin. Të kalojmë në Edi Rama. Edi Rama ka vajtur për vizitë në Izrael. Ka mundësi të shohim? Edi Rama ka vajtur në Izrael për 2-3 ditë. Shiko me kështë takuar të dashur bashkëdhetar shqiptar. Me kryeministrin e Izraelit, që ka 6 herë që ka qenë kryeministri në Izrael. Ai është i dënuar me gjykatën e Evropës ndërkombëtare. Ai le që ka vrarë Palestinën, fëmijë, ka prishur shtëpitë, e ka sheshuar Gazën. Edi Rama vete dhe mendon me dhëndrin e presidentit të Amerikës, me Jerry Kushner. Ai i lindur në Amerikë, po baba e tij një hajdut ka qenë në burg. Ashtu dërgovi edhe Kushneri zonjën e tij, Jovankën, çupën e presidentit të Amerikës. E dërgovi një ditë përpara në Vlorë. Gjithë policia, delegacion, tamam, sikur do vinte Mao Zedongi. Delegacion të papar, të përgatitur, demek, ja ne jemi me presidentin e Amerikës. Kushneri vjen mbas një ditë. Mendonin se do marrën Sazan. Të dashur shqiptar, sa jemi gjallë ne, këta nuk prekën dot. Po si ishim gjallë ne, Berisha e shiti detin. E firmosi Lulezim Basha, ishte ministër i jashtëm Luli. Kryeministri ishte Berisha. Dhe kryeministrja nga Ministre e Jashtme greke e firmosën detin. Këtë det të marrë. Ne do marrë Athinën.
Pra këta, po t'i limim ne, këta do të bëni Shqipërinë me 2 copa, serbëve dhe grekëve. Këta janë anti-shqiptarë. Të dyja partit janë parti anti-shqiptare. Jo vetëm si parti, po dhe personat. Janë agentët. Janë shqipfolës. Janë që u kanë vrarë ju. Edi Rama edhe në hand të vej. Jo në kryeministri, ai kryeministri Izraelit shumë shpejt. Vetë Izraeli do të vari. Se është dënuar me ligj ndërkombëtar nga krimet që ka bërë, nga dëmin që është bërë Izraelit, edhe nga dëmi që po pritet minutën lufta e ashpër që do bëhet. Qëllimi që do bëhet. Pavarësisht dashur bashkëdhetar shqiptar, që u përhap që do beshe bordi i paqes. Për të qeshur ishte. Unë u thash që ai bord ashtu si filloi, ashtu do përfundoj. Pra, po si mund të vejë në bord kryeministri Izraelit që ka vrarë Gazën, që e ka sheshuar, që fëmijët sot jetojnë dhe janë në përdëbor, zbathur, pa bukë. Ata janë fëmijët e Zotit. S'ka dalim muslimana, katolika o krishterë. Janë vrarë shumë njerëz. Pra, si mund të jetë në bord edhe presidenti i Amerikës erdhi, ashtu si që erdhi iku. Nuk ka rëndësi dashur bashkëdhetar. Flas për Shqipërinë. Plani i Shqipërisë ka 100 vjet që është bërë programi. Është hartuar se do bëhet Shqipëria me kufi natyrore. Dikush mund të thotë pilin që na ke thënë do bëhen arrestime. Po, u kam thënë. Dhe bilim kam thënë me ditë do bëhen arrestime. U bën filluan arrestimet dashur shqiptar që me Ilir Metën, me kryetare bashkisë Erion Velin, por na i ndaluan. Na i ndalovi gjykata kushtetuese. Na i ndalovi gjykata Kelepesa, si i thonë asaj. Kelepea tashni është dakord që të arrestohet. Por problemi është me gjykatën kushtetuese. Ajo gjykata kushtetuese dashur bashkëdhetar shqiptar që e ka rrëzuar vetë. Ajo kushtetut që presidenti i Shqipërisë, që është kryetari i kushtetutës, e hodhi poshtë për çështjen e Velisë. Por në qoftë se ajo gjykata kushtetuese, këto fytyra që shihni këtu, që shumë shpejt dhe këta do arrestohen, këta e dëmtuan, le që ka gati 1 muaj, po përsëri para disa ditëve, me datën 22, që e prisnin spaku për fillimin e arrestimeve, se këta i kishën penguar për zvendës kryeministrin, pavarësisht se arrestuar me 10 drejtor. Këta pa pik turpi ngrihen, dëgjuan avukatët e presidentit, disa avokat që kanë marrë diplomat e plepave, avukatët e kryeministrit Edi Rama, edhe ata me diplomat e plepit, kundra prokurorisë. Po le atë, po ishte dhe avukatët e parlamentit, e ati parlamentit të hajdutve, kundra Spakut. Kryetari Spakut, që ishte përfaqësues aty, foli sipas ligjit. Shkurtimisht tha, zonja e zotrin të gjykatës, dosjet e saj janë shumë të rrezikshme. Na keni ndaluar arrestimet. Po bën kohë. Bën një pyetje ajo zonja jeshtë me ato flokë të verdha.
që është kakarisur aty, me parate gjaku të shqiptarëve, i thoshte ka imunitet, po mirë më gjyqtare, nuk e di diplomën, unë e di si e ke marrë, edhe di ku i ke vilat e parat. Po mirë, si i the ka imunitet, ai nuk është zgjedhur nga populli. 50 e ca që janë të Berishës, janë emëruar nga Berisha. Dhe të gjithë të PS-s janë emëruar nga Edi Rama. Dhe ajo, si zvenc kryeministre që është, nuk ka imunitet, sepse është ministre, edhe deputeti tjetë, pavarësisht se ju e dini fare mirë, para 2 vjet u hoqi të gjithëve deputetëve imuniteti. Ju e hoqë. Por, u ngritët më në fund, dejt 4-5 orë, llamatitët aty, kundra kushtetutës, dhe u ngritët me bish në shalë, dhe tha do të themi ditën e orën kur do kthehemi të japën vendimin. Dëgjoni ju 4 kushtetutë. Ju edhe në hen të vini, apo kini shpresë nga Sorrua i Sorrolopos, që është përhapur në Shqipëri, se ai është një multimilioner, ai zotron Amerikën, është në të kundrën. Atë se një kush në Amerikë. Po, në Shqipëri e një intern, se ka vjedhur këtu. Po kush e një atë në Amerikë? Këtu e bim propagandën. Pra, ai i ka vëdhën, u ka dhënë testat e avokatëve. Unë thash ju të kushtetutës, pavarësisht se edhe 2 ditë do 28 do vinë në kuvend. Po shqiptarët e mi, ajo do arrestohet urgjent. As do pyeten vetë. Dhe dosjet e këtyre janë në shikim tani. Janë dosjet shumë të rënda. Të dashur shqiptar, nuk i ka ndaluar pilinçi arrestimet, po i ka ndaluar këto fytyra që shihni ju, që e kanë shkatruar kobin shqiptar. Ju që ishte demonstrat, s'kini buk të hani, kurse këta tallen me ju. Këta kanë vila. Këta drek e darë shkojnë në Beograd, shkojnë në Athinë, shkojnë në Milano, shkojnë në Paris, në London, se duan të bëjnë Shqipërinë, ta shkatërojnë, po jo, sa jemi gjallë ne, e sa të zjojnë ju nga gjumi ju të tjerë të Tiranës. Të dashur shqiptarë, shqiptarët janë në jashtë adeut, më kuptojnë shumë mirë. E din që mezi e presën ditën të kthehen në tokën e sërgjyshve, në tokën e tyre, që një dorë 3% po e shkatërojnë kombin e Shqipërisë. Mezi presën të kthehen, sepse Evropa tallet me shqiptarët, u hedh pasaportat, i paguan 50% më pak se italianin, se francezin, armikët tonë shekullor, Franca dhe Englezët. Tallet me shqiptarët, sepse nuk ka qeveri. Tallet, sepse çdo ambasador që ka në gjithë botën, ata janë ambasador që shesën droga. Nuk janë ambasador për të mbrojtur shqiptarët. Sepse nuk ka qeveri për 35 vjet. Po ka lëmç, rrëmuj, vjedhje, korrupsion. E një pastruse që punon në qeveri ka 2-3 milion dollar për një kafe, sepse këta i matën me parat me metro kub. Të dashur shqiptar, unë po i drejtohem përsëri zvenc kryeministres dhe motrës të saj, që është avukate. Dozohu vetë dhe spaku do t'japi atë dënim që meriton. Nëse ti nuk do dozohesh vetë, mbas datës 28 ti do arrestohesh.
Dhe dosja jote është shumë e rrezikshme. Nuk ke ku vete. Ne e kemi mashën e gjatë, edhe syri vigjilent. Shohim çdo gjë. Mja e shkatruar këtë komp. Mja i vrat fëmijët me droga. Mjaft. Keni mbyllur shkollat, kulturë. Mjaft. U thoni pronarve, ish pronarë. Jo, janë pronarë. U thoni shqiptare, gorthi me pension, me $100. Rrini policin, i bini me gas, i diqni, ma të marrë $600. Turp. Kurse shefat e tyre, i matën parat me metro, kup. I ndajnë parat, apo jo bo drejtori Shkodrës. Ajo makina jote është bërë si makinë urbani, me droga, me drogistët, me agentët sërbë. Hajsh do heqësh ti në burg. Të dashur shqiptar, unë i bithirje gjithë shqiptarëve. Nëse ju i doni fëmijët tuaj, nëse ju i doni veten tuaj, e jani në shpresë e komit. Ne na duhen njerëz, na duhen për punë, të jenë ambasador, të punojnë në qeveri. Çdo ministër do ketë të paktën 200-300 punojës, ekonomist, jurist, inxhinier, për të ndërtuar Shqipërinë, për të bërë Shqipërinë ashtu si që kanë ndeshur të parët tanë. Ky flamur është i kuq nga gjaku. Ky flamur i Shqipërisë. Mjaft pra, ky flamur është i dërbuar. Mjaft pra Shqiponja është përkullur. E patë edhe vetë, o shqiptar, o vlezër, ajo që quhet e demonstrat, hapeni e shikoni, asnjë flamur shqiptar. Asnjë flamur shqiptar. A here, ku ishen ata njerëz? Dofta ishte organizate Serbis? A i keni pa shqiptar të përbot në Amerikë, i ven flamur shqiptar në makinë, më shpi, qajnë dhe puthin flamur çdo ditë. Sidomos emigrantët, pune, që janë mbas 90-s, qajnë me lot, e kanë bërë jastekun e në Amerikë, që kanë lënë nenën, kanë lënë prindrit, kanë lënë tokën e shqiptarëve. Toka e botës nuk është e embël shqiptar. Vërtet Amerika është tona. Dhe këtu është bërë propagandë se Amerika nuk pranon shqiptarët, ja po sqaroj unë. Eksakt si është puna. Amerika, shqiptarët i do të dashur shqiptar. E ka derën hapur. Kjo është qëllimi që jep 10 vjet vizat, sepse do bëhemi një Shqipëri e bashkuar me Amerikën. Do të quhet Amerikë e vogël në zemër të Evropës. Po sqaroj si është puna e emigracionit. Vërtet, gjithë amerikanët që janë, Amerika është e përbërë nga emigracioni dashur shqiptar. Nga gjithë bota janë. Por aman, që të vish në Amerikë, se kam fjalën vetëm shqiptarët, janë disa komunista, që janë debela, parazit, vinë në Amerikë dhe duan të marrën pension, pa mbushur moshën, bëhen sëmur, nuk duan të punojnë, duan të i marrën parat nga taksat e Amerikanëve. Rus, Polak, Bulgar, Sërb. E pra, ai, ja po a them hapur, ai që vjen në Amerikë, dyert i ka të hapura, të hapi tregti, të punojë si të ketë qef, 2 punë, 3, ti ku të doj, s'ka pasaportizim, por aman, ai që vjen në Amerikë, edhe është parazit, s'do të punoj, është komunist,
Ai se ka vendin për në Amerikë. Ai ka vendin për burg. Amerika e ka dyert hapur për shqiptarët. Shqiptarët e ndershëm në Amerikë janë profesora, inxhinera, çdo njeri ka restorant, jo një, nga 2, nga 3. Pra ata që do të punojnë. Shqiptarët e mi, koha ka erdhur, ai që punon, kudo që të jetë në botë, përparon. Puna nuk është e turshme. Puna është derë kur punon. Çdo lloj pune. Dash profesionin që ke, dash punëtori i thjesht, është nder të punosh, por nuk është nder të vish në Amerikë e të marrësh nga taksat e atyre që punojnë. Të mos punosh besh dembel. Apo nuk është Amerika që të jetë rus, shqiptar, bullgar, rumun, të marrë pension në Amerikë e të marrë pension e shtetit të tij. Jo. Unë po i lajmëroj të gjithë. E kam fjallën për shqiptarët e mi që janë në Amerikë. Të gjithë ju që mini pension në Amerikë, kur keni marrë, keni firmos që thoni kemi vetëm një pension. Amerika i ka gjetur të gjithë. Dorëzoni mos mini pension me në Shqipëri. Mini pension në Amerikë, që po mini nga $1.000 në muajt, që s'keni punuar një ditë. Pse e thonë këta, janë 800 e ca mijë pensionistë, jo vëllezër, janë 420.000, po satelitët e tyre u japën para ekstra, për t'i shërbyer të tyre, për të vajtur në demonstrat, për të prishur Shqipërinë, se janë mësuar dembela. Komunistët janë dembela. Kjo është qëllimi, që u thonë shqiptarëve, ish pronarët, jo, janë pronarë. Ditën që ne shkojmë në zyra pronarë, marrën pasurit e tyre, marrën dhe demin që kanë bërë për 26 vjetë, marrën dhe demin që kanë bërë për 35 vjetë. Dhe çdo shqiptar, 97% do ketë hotele, vila, është e vërtet kjo. Se thonë ja 2-3, ne i dimë kush janë, se të gjithë thonë në rregull, ja 2 veta thonë, wow, do e pështi pilin që palate. Po, sepse nuk janë të shqiptarëve. Vinë nga Italia, ministrat, Gjermania, Greqia, Serbia, Rusia, Bulgaria, Rumania, dhe bërë hotel në tokën e shqiptarëve. Kurrës do t'jenë. Po, çdo kompani që do sjellë nga Amerika për naftë, ndërtimin e kurullave, do t'jenë për 10 vjetë. Po do jetë me ligjin, me këtë kushtetut si në Amerikë. A i keni parë të dashur shqiptar që po bëhet të ditë në Amerikë. Nuk pyet se je kongresmen, se je senator, ose je president. Të heqen nga puna, po vodhe, po dëmtove. Ka liq, dhe ky liq do tjetë në Shqipëri. Ky liq. Kushtetuta. Kanuni që ka qenë dikur. Kurse tashi, liq ka për 97%, ve në burg për një dritë, për një copuj, kurse për rrugaqërin, ve në hanë dreka e darka jashtë Shqipërisë, ve në për spitale jashtë Shqipërisë. Këta rrugaqëria. Apo jo më polici që të erdhë në zyrë, e të bërtisnin. Por që mbajnë atë armën me vete? Që mbajnë kotë? Të vine e në dorë, po s'kini faj u polica. Kishë të urdhër nga drejtora, që drejtora duan rëmuj, duan të shkatojnë komi, e mendojnë se do të shtynë e 2-3 muaj. Jo. Qevria, ne kemi bërë gati. Unë po e them hapur dashur shqiptar, hapur fare. Çdo qeveri që bëhet në botë është një periudhë e një kohë tjetër tani. Nëse populli i atij shteti kërkon lirinë e gjen. Në qoftë se ai populli i atij shteti kërkon dembillekun, parazitin, e gjen dhe vdes në atë mënyrë. Vdes pa njeri. Vdes fukara.
Pa punë s'ka. Ne vërtet e kemi bërë qeverin teknike. Jo një hije, jemi në tjel, jemi hapur, fare, i kemi zyrat, dhe kërkojmë ftes, u bëjmë të rinjve, të rejave, për arsim, ju bëjmë arsimtarve të vjetër që janë në pension, të këthejnë edhe njëherë, të paktën të i shërbejnë kombit, kombit do t'i api rrogën, po një vit, sa ta vem në vi për sëri arsimin, ati ku duhet. Kemi hapur 3 drejtori, po më në fund, pra po them hapur dashur shqiptarë. Unë, që të gjithë njerëzit më thonë, pse nuk na bën thirrje të mbushëm bulevardin plot. Nëse ju të dashur shqiptarë që më dëgjoni, ku do që jeni? Në Shqipëri, në Kosovë, në Malzi, në Maqedoni. Unë do të parashikoj dhe do të bëj ftesën. Nëse ju doni qeveri teknike që ne kemi krijuar, ju do jeni të suksesshëm. Do shpëtoj Shqipëria një herë për gjithmonë. Do t'i lejë të ligat mbrapa krave. Do bëhet një Shqipëri atë që kanë ndeshur patriotët, atë që kanë ndeshur trimat që kanë luftuar me shekull dhe komunistat i vranë me plumë dhe i futën dhe të gjallë në gropët. Ashtu si kanë ndeshur patriotët që kanë luftuar Kosova, Malizi, Maqedonia, Veriu, që ka luftuar me shekull. Pyesni një herë pleqt, ata që në moshën 80-90 vjeç, çfarë kanë bërë në Tropoj? Komunistat. Çfarë kanë bërë në Dibër? Çfarë kanë bërë në Kuks? Në të gjithë vendet, çfarë kanë bërë? U kanë vrarë. Pra, unë do të bëj ftesën. Nëse ju nuk na doni, nuk doni të bëni Shqipërinë ashtu si që kanë ndeshur prindrit, gjyshit tuaj, ne kemi qesin për çdo gjë. Nëse ju nuk na doshkeni, nuk doni demokraci, unë e di që të gjithë ata që janë jashtë me zi e presën, a here se ne 2 partit do t'i nxjerr jashtë qitjes, të dyja, PD e PS. Nëse ju e doni përsëri Edi Ramën e Sali Berishën, ta gëzoni. Por aman, do vdisni rrugës duke ecur për një copë bukë. Pa marrësi se ata do vejnë në burg. Por ne, në qoftë se e doni, ne e bëjmë që ata t'i mbani. Ne u themi kemi bërë qeveri teknike. Ne u themi ejani të bëheni ministra, ejani të bëheni deputet, 80 deputet, 41 senator, me president, le dali kush ke dëshirë, ai që fiton, bëhet. Ambasador të jenë tërë botën, që një shqiptar, një turist, që ti dali zot, ti thot ne jemi shqiptar. Kur një ambasador ti thot Francës, a moj Francë, Napoleoni ishte toni, mirua bëri Napoleoni, që u vravi, që u shkatërroi, pa marrësi se e izoluat. Ne jemi shqiptar, ne u kemi krijuar ju. Korça qushe Parizi, jo Parizi, Parizi qushe në Korçë. Aty beshin kostumet, kapelat e Republike dhe shiqin aty. Shqiptarët kudo që janë në botë, di 4 gjuhë, kurse të tjerë nuk dini gjuhë. E në Amerikë, një vajzë apo një djali i senatori, e se di mirë dhe gjuhën e angleze, gjuhën e Amerikës. Pra të dashur shqiptar, të gjithë që më thonë, pse nuk na thret, unë, lesër o pas lesër, do të them, unë mund të shkoj qytet, me qenë se na kërkojnë, po koha shumë e shkurtë të dashur shqiptar. Arrestimet duhet të përfundojnë.
Gjykata e Kushtetutës, këta që shihni këto fytyra, këta e kanë shumë shkurtër. Dosjet e këtyre janë bërë sa një herë. Pra të dashur shqiptar, e një herë e them, Sazani është i shqiptarëve dhe Sazani, të dashur shqiptar, do tjetë që do mbroj kombin e bekuar të Amerikës dhe tokën e Shqipërisë do jenë ushtarakët specialist, jo NATO, ushtarët e Amerikës dhe të Shqipërisë së bashku. Në tokën e Shqipërisë, unë Vlorë, nuk do të ketë as Ivanka, as Ivankat. Nuk do të ketë as Gjeri Kushner, vendri ti, jo në tokën e Shqipërisë. Sa jemi ne? Ne jemi në Amerikë, ne jemi në Shqipëri, ne jemi në Evropë, ne jemi kudo. Roft Shqipëria jonë, roft flamuri Amerikan i kryqëzuar me flamuri shqiptar. Dy partit ne do t'i eliminojmë dhe do t'i nxjerrim jashtë qitje që të dyja. Roft Shqipëria. Shihemi nesër në orën 3 dhe në orën 6. Natën e mirë.